Në mirë. Atëherë, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zoj, nuk kemi ardhur këtu për ligjërata. Zoj, mësojeni kulturën. Nuk kemi ardhur këtu për ligjërata. Njëherë duhet me thënë selam aleikum, përshëndetje. A më thash a'udhu billahi se këtu ka shumë njerëz ndikun prej shejtanit, për mos më na ndërhyj shejtani. Për çata ti mundesh me shku te shejtanët e tu, na falni, s'kemi nevojë për ligjëratat e juja. Mundut me thonë mirë mbrëma, selam aleikum, kërkush ka këtu shejtana, jemi 401 veta, jemi njerëz të mirë, njerëz që gabojmë, njerëz që pendohemi, faleminderit Zejnepe, nuk kemi nevojë ti me na ardhë me atë shamin, me na tut, plus me na përmend këtu shejtanin. Këtu jemi bile jam me abdes, sa i kum fali Jacin, prandaj kërkoj falje që ta bëna blok. Rebele, po ta jap një mundësi masi ishe femër. Të lutëm, respektojna neve si shikues. Jemi 303 veta, përshëndetna, s'ki nevoj me udhu bilaj. Ajde, mirë se na vjen. Edhe pse je pa emër, po eja. atëherë po thëmë mirë mbrëma sa më herët u heke pa u shpjegu. Okej, po se nise me na bo si shejtan. Mirë mbrëma. Jo, s'nisa më bo shejtan, veç po du me t'i bo dy pyetje. Okej, vazhdonim. Istihadhja dhe besmeleja janë pjesë e islamit. Istihadhja, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Jo që janë pjesë e islamit, po janë mësime islame, se islami s'ka pjesë. Po janë ndër primarët e islamit, se pa që ato nuk fillohet Jo, këgjo e primarja është eshhadu an la ilaha illallah, wa eshhadu anna Muhammeden Rasulullah. Po, janë primare para çdo vepre që mund është me ndërmarrë, ose para çdo hopi që dënë me ndërmarrë. Vetëm bismillah i mjafton në emër Zotit, por kur ki naj frigë, naj send, për veti e thua, jo, na këtu u bonëm kretë shejtan, tha ka këtu. Jo. Po te dhe që shejtani ekziston si fenomen shejtani, na s'mundemi me muhu. Po. Edhe unë ato e puna për mbrojtje kundër shejtanit. Po, ama në rregullat e grupit ton janë ndryshe, kërkojmë falje. Nice, atëherë që thove për mbulesën tem që është kultura arabe. Edhe ti jetë mojt një mbulesë që e ka obligu Zoti, apo? Jo, kjo nuk është kultura arabe. E çka është kjo? Kulturë islame. Profeti Muhammed na ka mësu që na ka tregu mundën çka mu pa ftyrët edhe duart. Ajo me ka aludime për këtë. Po ftyrën nuk si the për tatuazhet që ka menduar askur gjë. Kjo është kultura arabe. Unë të lahsab me tefsir ti bin Kathirit as edhe nëse dan. Në surën Ahzab. Mas nej, unë jam egjiptiane, nuk jam shqiptare. Se pak para gjikove që thava është kultura arabe. Po, jo, kultura nuk kanë arabe, egjiptiane, Egjiptit, e Indis, e Pakistanit, e Iranit. Irani ka tjetër kulturë, i kanë ato çaduret e zeza, mlohën komplet, po ftyrën e kanë të ndaluar me mlu. Arabkat e kanë peqen, shqiptarkat nuk kanë peqen, në kohën e sultanateve, nënat tona, gjyshet tona kanë qitë peqe. Mbretëreshat persiane në Iran, mbretëreshat kanë qitë peqe, ato janë kultura persiane, iraniane, arabe. Kultura islame nuk është. Kultura islame është që kjo, që ka që mundet mu pa. Ashtu pyetjen tjetër. Të thave që ka mendim, unë i përkas ati mendimi që është vajgjib. Okej, vajgjib, nuk kemi nevojë për shpjegim. Po veç po ta tregoj mendimin tim, unë i takoj çati mendimi që është obligative. Okej. Mas nej, ti ke pëhu që je ehli bejt, apo? Unë jam pasuse ehli bejtit. Atëherë ehli bejtin nuk ka lidhje me islamin. Kush është ehli bejti? Ehli bejti është grumi përcaktuar i shihave, që s'kan lidhje me sunit. Sunit janë ndjekësat e pejgamberit alayhis salam. Gabim motër, mos jep dezinformata. Ehli bejt janë 5 antar. Surja 33, ajeti 33. Innema yuridu Allahe li yudhhiba alejkum ar-rijsa ahlul bejt wa yutahhirukum tathira.
Këta janë 5 veta. Hazreti Aisha e thot, oj Aisha, birma i thot profeti, oj Aisha, birma gjybën e Jemenit, edhe i thot Aliut, Fatimes, ja Ali, ja Fatime, ja Hasan, ja Husein, i mlon këta 4 veta, edhe thot, oj Aisha, tërgoj këti popullit, që ky është ehli bejti im, familja ime, nuk ka të bëj me Kejtë në rregull. Spaske Jo motër ka njohurin, dituni elementare. Ju lutëm nuk kom qef deformata, masi nuk po dini mundeni vetëm me pyet, për me dhënë mendimet e juja, mësimet e juja, s'paskeni informata, nuk kom dëshirë. Po jetu fola më të islam. Zonja rebele. E kanë formu shia, do të me folë vërtetën. Zonja rebele, mos jep dezinformata. Pejgamberi alayhi salam ekziston. Zonja rebele, mundeni vetëm me pyet, edhe ju nuk paskeni asni informat sakt. Nuk lejoj une 424 veta edhe 2-3.000 veta, 2.000 veta çka janë, mas perdeve, me u dezinformu, sepse unë kam përgjegjësi para Allahut, unë nuk i tutëm kësaj kamere hiq, as njerëzve të rebel e kriminal hiq nuk i tutëm, unë i tutëm vetëm kamerës së Allahut të lartësuar. Prandaj të dhash mundësin, edhe dytën herë me i të lutëm, zonja rebele, hapeni live-in e juj, edhe me siguri du t'i keni njerëzit që juve ju dëgjojnë, pasi ehli bejti që përmendet në Kur'an, zonja s'pas ka njohuri. Prandaj nuk lejoj në live-et e mia dikush me ligjeru, sepse unë jap përgjegjësi te Zoti. YHZHZ. Nuk mundemi ju marrë se nuk keni emër, nuk keni fotografi. Na falni. Gruaja shejtanit, nejse be zotni, mëse ofendos, kish ka me bo. A keni me imbig? Po kismet. A keni me votu? Sot një japë. Esmi, nuk pranojmë, hiq, mës pytni, mës shoni ftesa, e pa që ka ndodhi me zonjën rebele. Vetëm emër mbi emër, edhe ftyrë, njerëzit pa ftyrë nuk i pranoj. Njerëzit pa emër nuk i pranoj. Pa tjetër neta, urno, mundet me qenë, që për shembull neta, mundet me qenë pa ftyrë, pa foto, mirë po ka raste që janë femra. Edhe zakonisht femrat po keq trajtohen, si pi del fotografia, njerëzit s'po kapën për fjalët asaj grue, po kapën për ftyrën asaj grue. Prandaj këtu tolerohet kur janë femrat, prandaj edhe unë e tolerova rebelen, edhe i thash hy këtu live-in tem, masi e nita që është zoni e femrës. Ama ti je mashkull, edhe tut është mas fjalëve tua. Çka munde une me besu përveç se ti me vjell vrerë, sepse tu ka grumbullu rretja në zemrën tënde, sepse Islamin, si që ka thënë profeti sallallahu alaihi wa alihi, paqja e Zotit qoftë mbi të dhe familjen e tij, do të vijë një kohë ku të diturit, djetarët, hoxhallarët, priftërinjet, do të veshin gjëben e gënjeshtrës. Ata do të flasin në emër të fesë, po do t'i mbrojnë gënjeshtra. E dyta, thot, do të vijë një kohë ku do ta mësojnë fenë sipërfaqësisht, dhe kur e merr ti fenë sipërfaqësisht, jo me themel, atëherë krijohet ekstremizëm. Vetëm unë kam drejt, jo ti, haram tatuja, o zotni, o zoj. Unë po ju them, unë nuk mundi me dhënë fetva. A dini çka me dhënë fetva? Një dekrete, një person që jep dekrete, ai duhet mu zgjedh prej 500, prej 200 xhallarëve, sikurse Jusuf Kardavi që ka qenë në Kairo, tash është tjetër kujt. Edhe ai kur ta jep një dekret, një fetva,
Na mundemi vetëm me shpërnda, na s'mundemi, në Kosovë nuk kemi as Shqipni, as Maqedoni, as një hoqë që kanë zgjedh 500 veta, Badjava që është djetari Ballkanit, ai nuk mundet me dhonë fetva pa shku në Arabi, në Kairo, në Turqi, në Siri, se janë vendet e caktuara, në Iran, në Irak. Prandaj, fetvat tregojnë diçka është. Disa thënë, jo, nuk është haram mi hek gruaja vetlat, se është leshatoke, edhe duhet më kone pastër para burrit, sepse nëse ja ul epshin e burrit, atëherë ajo ka me dhonë përgjegjësi, sepse burri ka me shku tjetër kund, pa e duhet me majt vetëm pastër, që se i dalin ai mustaq që ndihni, duhet me pastru, ftyra jo me ju bo livadh, po duhet me shku me hek ato kimet me peja, po me kutadiun, me medikamente ndryshme. Prandaj, thot, ka me ardh Islami një kohë që prisit, kleriket kanë me vesh mantilin gjybën e gënjeshtës. E dyta, Islamin kanë me marë, kanë me studiu, kanë me lexu, kanë me vepru, si përfaqësisht. Haram kjo, haram ajo, haram kjo, haram kjo, haram, kur gjë s'ka halal. Dhe këta thot kanë mu ekstremizu, kanë me thonë, unë shka thamë është e vërteta, jo ti që a thu. Nuk i lojnë njerëzit lirë, që shë morën qapë Merjemen. Dhe e fundit thot, Islamin do ta interpretojnë ignorantët. Ignorantët fshehen mas asaj çka e din. Ose dalin flasin bla bla bla, nuk marrin përgjegjësi. Vazhdoj. Prandaj keni kujdes, mos u përzini, ju lutem. Këtu janë 4 vetat, 4 s'kan emër. Kërkoj falje, duhet ju largoj.